Bak ne oldu? Altında tuzluk oldu. Çekilsin. Playable second zone. Round 5, round 2. Çıkartı. Çıkartı. Salime kafe esi. Stand mo yerzer mi? Salime tu afruk rahat ya vol. Abi kontre mi tu afu bom? Hiç. Ya vol. Hiç. Ute ne yapayım? Vamo. Ya. Ya vol ya vol. Ya vol. Ya. Hey. Yerzer. Duy. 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 Vitas! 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 Yes! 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 Ne duysa öyle direkt dersen direkt! Links! Vitas! Links! Sabahdesi konulmaz! Vitas! Vitas! Hayfa! Ne ne ne! Losina hapı! Losina! Yes! Nire! Ute! Bebeği gerzen, bebeği gerzen. Go before it, ya boy! Hey! Ya boy! Bravo, Şimpe! Vla nuk na lejnë si nuk i përshkak televizionëve nuk na lejnë mjo është i këshumë drejt. Po e më qefi po e bëjmë video më qeftas, veç me e pashqiptarës. Po e shqisim pashqiptarët video. Po nuk na lanë si na hoshin se kë sigurime e të pare. Po këtu të pëthojmë maje drejt ose na aptu të shafën. Er zijn en fitoi me nog oud. Ah ja, Jürgen, servus. Të janë ripat e Erzenit, ta që herë dhe një ri, GPU-ja. Ramën. Erzen e fitoj meshin e vetë me KO. Roundin e dytë Erzen e fitoj. Shemsi Beshiri e legend. Kjo është kampioni jonë. Erzen Rëstemi. Bravo Shqipe. 5.000 Shqiptar për të shofim. Këtë është kampionu Shqiptar. Êshtë faqë. Ja, e pa, është telefoni Berata Liu të shrejtë në cepa, më ja hoqë sigurim. A unë jam qëtë fajta ti. Ja, oke. Bravo. Tani po të i vejnë ripa të shëzën rëstemit. Ja, qesti ti madhërosh i jebdojnë të ndështarit. Thank you.
Tash i kampioni dy fisht i botës në dy organizatat të ndryshme. WBF. Wir kommen zum offiziellen Durchgang. Sieger durch Knockout Runde 2 nach 1 Minute und 49 Sekunden. Und damit weiterhin der Weltmeister nach Regularien der WBF und neuer GWU-Weltmeister Ersten Rossi. Presidenti i organizatës së. O shipe. Uli. Bravo shipe. O do dash me. Bravo. Deshë me anash shqiptarve, apo kërkosh me të mëna. Favivet. Zavjet. Është deri Favivet. O. Dje kam zatetën në vikë. Po. Albanische Seite. Da sind gerade 2000 Leute zu, das ist Championship da. Das wird abgebrochen von Security, aber wir haben nochmal, weil ich bin ja Teamfighter. Aha, okay. Mein aber hinten ist noch gut. Ah ja, leider, ich bin nicht da hinten, aber. Gehen wir darüber. Darf ich gar nicht, weil. Dürfte ich im Ring rein, wäre super perfekt, aber. Achso, tschüss. So, wir müssen ja ganz kurz entführen. Wir kommen aus Argentinien, wunderbar. Ich bin sein Team. Ja. Danke. Albania. Ah ja, Jürgen. Sind gerade 10.000 Albanier. Auch, auch. Hat noch viele Talente. Das ist mein Trainer. Ja, mein Trainer. Ende des Jahres fange ich auch mit Profi an. Ja. Macht das Spaß. Ah ja, ich kann nicht warten. Wenn, vor allem, wenn wir so Vorbilder haben. Danke. Jawohl, Kampione, wir sind uns Temi. Ich habe mir eine große Ehre, und ich persönlich ganz herzlich bei Reiter Gottwald und bei meinem ganzen Team bedanken, die mich die ganze Zeit begleitet und unterstützt haben. Vielen Dank. Jawohl! Da schließen wir uns an. Danke. Jetzt nochmal die Frage, wie war der Kampf für dich? Erste Runde war ein bisschen locker, hast du es locker angehen lassen, wolltest du die Kurve? Ich sende das Leben in den Interviews, Mats Vitoris, die dann rand in den Dude Knockout. Mats 9 Minuten, nicht 6 Sekunden. Wir trainieren die Welt. Das ist gerade von albanischer Seite live, 2000 Zuschauer. Jeder wollte das sehen, aber Security hat es abgebrochen. Also ich habe die beiden Verhandlungen mit Alexander Dimitrenko und Manuel Schaar. Die haben sich beide geweigert, diesen Mir zu boxen. Sie haben beide Zeit. Also vor allem der Alexander Dimitrenko hat einen schlechteren Gegner gesucht und gegen ihn geboxt. Und so schlecht hat sie gesagt, mir war. Ein Foto probieren mit Telefon in Temps. Du hast mit Telefon in Berat erlebt. Du hast mit Berat Kampion mit der Stimme. Mama, bauen wir bei Foto erfährst. Wir haben hier in der Halle, wir haben hier I Berati të është shikon Berati. Amo janë alë si kushinës. Sa përden, një mesaj për Porza për një unën, ka në pote, prisim. Për kanë kje kjo vlo? Këtë jene. Yes,
Respekt der Sarusemi. Tollen Fights. Wir haben jetzt alle 15 Minuten Zeit, einmal durchzuatmen. Wir gehen ganz kurz in die Pause. 15 Minuten sprechen wir uns. Bravo, Sarusemi. Er ist ein voll die Schapper-Kampion und Schiptar. Du mirë falosë shqiptarë. Ju falëndej shqiptarë, ju faleminderit shumë për kontratën e juve që më keni dhënë vazhdimisht. Ti jam trenar që kam arritur të përfaqësoj gënjesisht dhe uroj që fitoret e shqiptarëve mos marrin fund asnjëherë dhe të vazhdojmë gjithmonë me fitore. Respekt kampionë Erzan Restemi dy fish në VBF dhe GBU. Titullin tëm dhe po vin. Respekt me gjithë timin e tij dhe kampioni Shemsi Beqiri, legjenda e kickboxit shqiptar, edhe vllavi i tij. Respekt super neshe, round i ty t'ka vonë. A më nëshme majtë pak se t'ju bëjt do fotë? Elsen, a më një me hikë manin t'ja bëjt pak fotë? Më një një me t'jemi më bërë. Ti buja bëjmë si apë një të bëjmë një. Oke, a sa një më bërë. Këmë gjepë, më bëjmë t'ju t'ja një fotë t'aj? Më sënej, më në dëzirë shtë. Shëmësi, asë e majhë në shkopë të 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 të. And he is the champ! Champ! Woohoo! Qiris? Kosman Efendi! Kosman number one! Shëmësi, vesh pak të bomë në kërësi. Alex, what? Efendi! Thank you.